אליף בצד שהיא פחת דלדה רוזה סינשין סונדון טוב זו אין חיים פחות כפלה ממנון הוואו אליף בצד שהיא פחת דלדה. אסלאמו עליכום ורחמתullahi וברכתוהו. Dashur shikues, mirë se po takohemi. Sot me leje të Zotit do të përmendim 3 pika. E para prej tyre që fillimisht do ta përmendim, ndërsa nuk do ta detajizojmë, do ta lëmë kur do të shpjegojmë tej vet inshallah në të ardhmen. Sot do e përmendim një rregull që do ta lexojmë. Ai është meddi. Meddi. Shiçani, çka është meddi? Në të shkruar amar meddi është më e quajtur një sikur vol. Si soje. Med në të kuptuar është zgjatim. Ne kemi mësuar tri vokalet e gjata, vokalin e gjatë A, vokalin e gjatë I, edhe vokalin e gjatë U, ashtu. Dhe kemi thënë se vokali gjatë A dhe I dhe U, cilët i kemi mësu, du të zgjatët dy takte. Kemi përmen ashtu? Me një fjalë, kështë zgjatimi natyrshëm. Në disa raste do shohim atë ku është vokali i gjatë, qoft A, qoft I, qoft U, na vije kjo shenjë, e cila vije si për shkronjave gjithherë. Jo kur është A me ardh nalt, kur është O e I me ardh poshtë, ose kur është U me ardh ndryshe, por është e njëjtë në të tri vokale, qoft A, qoft I, qoft U, vije si për shkronjas, pikrisht aty ku është vokali i gjatë. Dhe, do me thonja e sajna është, zgjate, zgjate. Zgjate hala, sa me zgjate, përtej ati të natyrshmit. Do me thonë, ma shumë, si sa dy takte. Në mandë detaje, do të përmendim në të gjvit. Për shambull, shofim shambullin se wa unë. Se wa un. Kemi vokalin e gjatë? A. A është ashtu? Nëse na vije me di për mbi të, edhe na vije, zakonisht na vije, atëherë do të zgjasim se wa un. Kjo është funksioni i me dit. Që do të zgjasim më shumë. Me vokalin e gjatë A. Shembull tjetër, e shkojmë edhe shovim me vokalin e gjatë i. Po e zëmë, inni, ashtë inni e'lemu. Për shumë dhe Allah, thot, inni e'lemu, ma la ta'lemu, nëse të në gjashme më të. Inni, po nëse na vije, me di, i cili thamë gjithëherë vije nalt, nuk vjen poshtë ashtë, po nalt, edhe mi a, edhe mi i, edhe mi u. Inni a'lemu, dhe vazhdojnë tutje. Dhe shembulli i tret, i med dit, ka lu, ka lu, innema, nahnu, muslihun, ose muslihizion, innema, ka lu, ka qenë dy takte, ka qenë dy takte, ka qenë dy takte, por momentin kur ka ardhë me di, si për vokalit të gjatë, atëherë e te i kalon atët natyrshmit. Në disa raste bën 3, 4, 5, apo dhe 6 takte, varsisht se si kërkohet, qysh do të shofim në detaj faktisht, kur do të mësojnë të zhvidin. Por fillimisht, për nivelin tuaj, do të kuptoni se me di është zgjatim dhe do të zgjasim për te ati të natyrshmit. A jemi të kjartë? Në regullë. Vazhdojmë me pikën e dytë. Alif bata tha, qi pa ha, dal dha roza, sin qin sondor. Pika tjetër, që do të mësojmë në misionin e sotëshëm, është se si duhet të lexojmë emrin e Allahut të madhëruar. Dëgjoni, emri i lartësuar i Allahut të madhërishëm lexohet në dy mënyra. Amar? Në dy mënyra.
Mënyra e parë, emri i Allahut Gjellëshanuhu lexohet me L. Kur para emrit të Allahut madhërishëm, na vije kesra. Kur para ti vije kesra. Po zëm i. Për shembol, Bismillahi. A themi Bismillahi, por themi Bismillahi. Prandaj, emri Allahut po lexoj ka në dy mënyra. Lexohet me L, atëherë kur para ti na vije kesra. Ku ka kesra? Që kjo është kesra. Domthon para emrit Allah. Dhe e dyta, emri i lartësuar i Allahut të madhërishëm lexohet me L. Kur para ti vije fetha ose vije dhamme. Vije fetha ose dhamme. Për shembull, shembull me fetha Allahu. Allahu Akbar, e të ngjashme. Ose kul hu wallahu. A themi kul huwallahu? Jo, gabim. Por duhet thon kul huwallahu. Me dhamme lexohet me l, ashtu siç e përmendëm kur ka fetha. Për shembull, kita bullahi, kita bullahi. Idha jae nasrullahi, nasrullahi. Kënit kjartë? Në regull. Edhe njëherë, në lidhje me emrin e Allah të madhërishëm. Ai lexohet në dy mënyra. Mënyra e parë lexohej me L, kur para ti vije kesra. Siç e morëm shembullin Bismillahi fi dinillahi. Nuk mund të thuash Bismillahi, s'mund. As nuk mund të thon fi dinillahi, po fi dinillahi me L. Dhe emri Allahut madhërishëm lexohet në mënyrën e dytë me L, kur para ti ka fetha ose ka dhamme. Për shembull, Allahu ose kul huwallahu ose shembuj të tjerë. Ndërsa kur ka dhamme para emrit Allah është dhamme në këtë rast. Kitabullahi, Rasulullahi, Nasrullahi, e të ngjashme. Kemi të qartë? A ka diçka të paqartë në lidhje me emrin e Allahut të madhërishëm? Jo. Në rregull. Edhe pika e tretë për takimin e sotshëm tonin është Audhu billahi edhe bismillahi, si do ta lexojmë atë. Dhe zaten prej ditës së sotshme për çdo ditë do të fillojmë të lexojmë nga diçka. Do ditë më pak e do ditë më shumë. A jemi të qartë? Në të shkruar si shkruhet edhe në të shqiptuar si shqiptohet Audhu billahi edhe bismillahi. Me hemze e vokalizuar me fetha elifin. Ajni është i vokalizuar në dhamme dhe është vokal i gjatë. Dhali është i vokalizuar në dhamme. Bëja është me kesra. Pastaj emri i Allahut kuj para prin kesra. Billahi, mimi me kesra, nuni me fetha, edhe kemi
shkronim sh me teshtin, me fetha, pasana është shkronja j, me sukun, dhe toja e rëndë, me vokalin e gjatë a, nuni me kesra. E keni të qartë? Në të shkruar. Po vazhdojmë, po e lexojmë, apo po vazhdojmë, po e shkruajmë edhe bismillahin. E shkruajmë edhe bismillahin, më pastaj fillojmë edhe lexojmë. Shofim, në gjenë jullës, që nga këtu të jeni të vëmendshëm. Elifi është i vokalizuar me fetha. Dhe kur është i vokalizuar me fetha, atë amar duhet të lexojmë e. Kemi thënë kështu? Dhe kemi sjell një prej emisioneve të më hershme, i kemi sjell shembujt kur elifi nuk guxojna me lexu ajn, e kur ajnin zguxojna me lexu elif. E. Ajni me dhamme plus vokali gjatë. U-dhu. E-u-dhu. Kujdes, se mund të gabani të munu me ndjerë ajnin, dikush i thot a-u-dhu. Më kuptani? A-u-dhu është gabim. Por du të lezojmë e-u-dhu. Provoni? E-u-dhu. Provoni? E-u-dhu. Por, kujdesin e dytë. Do të keni në shkronjën ajn. Të mënu me nëzirë ajnin si duhet, ka raste kur i dhojnë të shtidë edhe bëjnë e-u-dhu gabim. Natyrshëm. Shkronjat i shqiptoni, natyrshëm. Prandaj i themi, e-u-dhu. Provoni? E-u-dhu. Provoni? E-a-u-dhu. Nuk ka të shtetë e-a-u-dhu, jo. Por e-a-u-dhu. E-a-u-dhu. A bën me i thonë a-u-dhu? Jo. Por e-a-u-dhu. A bën ti themi e-a-u-dhu? Jo. Gabim. Por du ti themi e-a-u-dhu. Dhu. Shkurt. A bën me thonë e-a-u-dhu? Jo. Gabim. Prandaj e lexojmë vetëm atë e cila është e shkruar konform rregullave të cilat i kemi mësuar. E-u-dhu. Provoni gjithë. E-u-dhu. S'po dëgjoj. E-u-dhu. B-ja, shkruaj B, është e vokalizuar me kesra. Dhe emri i Allahut është pasoj. Du ta lexojmë me L, për arsye se ka ardhë kesra para emrit Allahot. Billahi. Ha? Billahi. Ka të shtid të lami. Billahi. Provo. Billahi. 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 Kujdes, mos e hani shkronin hë. Edhe pse kemi thënë që më fillim, është të shkronja më e shurdhër e alfabetit Kur'anit, më e shurdhër, por nuk do të thotë me asimilu, me zhbo krejt. Do të lexojmë të tillë qysh është. E'udhu billahi, billahi. Shiqani, mi ne. Nga këtu, e injorojmë elifin edhe lamin si kur të mos ekzistonin fare të shkruara. Më kuptoni? Nga nuni, shkojmë të shkruajmë një shë. Mineshej, ha? Mineshej, provoni? Mineshej. Mineshej. Kujdes. Shpesh njerëzit gabojnë dhe mbi shkronjën j në këtë rast që ka sukun e qesin një ë. Ajo është e tepërt
e panevojshme. Mine shejë, gabim. Ashtu si që kemi përmen, gjdaher këtu e shkryshim, shkronjat kur kanë sukun, nuk guxojmë t'i zgjasim dhe nuk guxojmë të krijojmë një tingull që i përngjon shkronjës ë të gjuhës shqipe me përjashtim të shkronjat e kalkales, cilat do t'i mësojmë në vazhdim. Mine shej toni. Mine shej toni. Toni. Nga ni. Nga shkronja ni. E injorojmë elifin dhe lamin dhe shkojmë direkt në shkronjën r. Shkronja r. Kur ka të shtet, tjetërsohet dhe bëhet r. Pikrisht. Nuk thot, mine shej toni rajin. Por thot, mine shej toni rajin. Mine shej toni rajin. Jemi të kjarë dhe këtë? Mine shej toni rajin. Julius, tash i kthehemi me një ledzim më të shpejt. E shofim në një ledzim pak më të shpejtuar sa atët të cilën e provun pak më herët. E'udhu billahi minash shaytanir rajim. Në kuptani? Mos e bëni rrrr shumë. Minash shaytanir rajim. Një rrë, jo dy rrë ose tri rrëja. Ashtu, siç do ta shohim edhe në vazhdim. Bismi. Bismi. S-ja, shkronja S, është prej shkronjave më të zëshme të alfabetit të Kur'anit. Bismi. Ja, bismi. Bismi. Bismillahi. E injorojmë elifin, e injorojmë lamin. S'ki nevoj me i ledzu se s'ko në ishej që e bënë mu ledzu. As këtu, as këtu. Në gjashëme këtu. Bismillahirrahmanirrahim. Ha? Rahmani, rahmani. Heja, konsukun. Dhe është shkronja e leht. Është shkronja e rënd, e lmajt. Rahmani, rahmanirrahim, rahim, rahim, kalon, nuk ndalësh në qëtë hën e fundit. Disa gabojnë duke u munduar me botë lëmëjt shkronin hë i japin të shtid dhe lezën rahmanirrahim, gabim. Prandaj, që nga fillimi, edhe për shkronjën ajn, edhe për shkronjën h, edhe për gjitha shkronjën, thua një natyrshëm. Shofim se si lexohet i lidhur bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. E keni të qartë? Rrrr, më zgaboni me bo. Veç një rrë bëni. Bismillahirrahmanirrahim. Dhe edhe njëherë, tjeni të kujdesshëm kur e shqiptoni që të hën e fundit. Mos i jepni të shtit të mënu me shqiptu mirë. Rah, jo, Rahmanirrahim, ose Rahim, Rahim. Jini të kjartë? E lexojmë për fund, së bashku, e u dhubilajnë edhe bismilajnë të lidhura. Ndërsa, ju dëgjëni. E'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kuptani? Nërre. Të dashur shikues, kjo ishte e tëra për këtë emision. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.